Kreu i Partisë së Demokratike Lulzim Basha ka deklaruar se në vend nuk ka patur asnjë investim të huaj në këto 5 vite. Basha tha se gjatë kësaj periudhe ka nikur nga Shqipëria edhe investitorët që kanë qenë. Sipas tij, qeveria eksporton drogë dhe importon plera. Kemi shënuar një rekord të paprecedent në këto 5 vite, për çdo vend postkomunist, të paprecedent. Nuk ka patur asnjë investim të ri të huaj në 5 vite. Skandaloze që vetmja politikë fiskale në Shqipëri sot është t'i shtosh të vëshën biznesit vogël dhe t'i heqesh të vëshën hotelit me 5 yje, duke zhdukur çdo pengesë autokratike të vërtet apo të perceptuar dhe duke dhënë mundësinë çdo demokrati dhe çdo kujt tjetër që beson parimet e lirisë, demokracisë dhe standardeve europiane, të ketë mundësi të konkurrojë, të marrë përgjegjësi dhe të përfaqësojë agjendën tonë emancipuese europiane, të lirisë ekonomike dhe lirisë politike para shqiptarëve.